E kupton, është krejt e thjesht kjo punë. Domethënë sigurisht që jo Sasha Rama, po Rama është kryeministri i rrallës në sistemin që kemi ndërtuar, në sistemin që kemi ndërtuar, që po doni edhe ta përgjigjësoj, s'u nuk kam ndonjë problem me këtë. Në mos Rama, Rama i rrallës do bëjë të njëjtën gjë. Po. Dakor, sepse sistemin ne nuk kemi bërë reform për ta përsëris. Ne kemi bërë deform. Ne kemi bërë një maskarallëk. Një maskarallëk që këtu nuk bëhet fjalë më për shkelje të drejtave të njeriu. Tu bëhet fjalë për shkelje të njeriu. Dakor? Këtu shkelet njeriu, këtu vritet njeriu, mos më kush përgjegjësi më. E kupton, diskutojmë liri të drejtat themelore, futja kot. Ata të vrasin i vdes në dur policit. Domthonë kjo është fundi i gjës më. Është fundi i logjikës dhe s'ma përgjegjësi askush. Dhe prokurorët rrin si ç'a them tani se s'po i vë emër. Domthonë këtu policia është më i fortë se prokurori. Këtu po e tha drejtori i përgjithshëm i policisë nuk guxon gjykatës t'i japë vendim kundër. Tu po tha kryeministri që arrestohet Edvin Prifti kështu pi kafe. Shkoi në gjyq me gjithënë u arrestu. Nga e dinte Edi Rama këtë? Nga e dinte këtë? Rrjedhim pra. Ja pra, të lutem tani se këtë në fakt. Nga e mori vesh Edi Rama që do arrestohet Edvin Prifti? Nga e mori vesh? Edvini vetë se dinte. Dakor, nga e mori vesh Edi Rama që i tha kryetarëve të bashkisë që do arrestoni dhe u arrestu mës dy javësh? Kryetari i bashkisë Lushnjës. Po jo, si dakord. Dakord, ti kë pra shkush, apo pyet kush e kontrollon? Ja pra që flet ka kontrollon. Prova publike këto. Fakte, jo llafe. Fakte publike. I mbledh ato dhe i thot, shikoni se keni punë në spakun, edhe megjithëse ka punë spakun me ta. Nga i merr vesh këtë? Si i kontrollon këtë gjë? Pra kjo është mohabeti, sepse sistemi që kemi bër nuk është më i pavarur. Drejtësia është shumë më e varur se çka qen. Po ja, domethënë merreni si doni ju, po unë nuk jam i thëtarja asaj drejtësia që ka qenë. Që të kuptohemi për dy. Dhe një reformë... Pra nuk ishte më e mirë ashtu si qishte, po? Jo, asë të nuk të thash. Një reformë e vërtet, në drejtësi duhet bërë vërtet. Dhe dini nga fillon, nga përmbysja gjësë. Duhen përmbys ata procedurat, ata pisleqet, ata karrema, që të marrin të fusin burg edhe të harrojnë brënda.